fundit anti-Covid. Oren policore po vlerësojnë të padobishme në luftën kunder Covid-19 dhe variantët e tjera. Kështu po e vlerësojnë nga Asociacioni Komunave dhe nga Oda e Hotelleris. Ndryshe Macedonia Veriut dhe Mali Malizi pavarësisht numri të rasteve dhe vdekjeve, oren policore e kanë hequr. Nërka Shqipëria vazhdo në taket nga ora 23. E nëse ora policore nuk izjet, këto dy organizata paralajmrojnë edhe protesta. Pas rritjes numri të rasteve me variantin më të rritë COVID-19 në Kosovë Omikron, qeveria ka shpërsuar masat anti-COVID duke rikthyër orën policore nga ora 22. Por qasje tërsi shtjetër ndaj virusit kanë shtetet fqinje, por edhe vendet e Europiane. Macedonia veriju, e veri ju të e malje zi tashmë kanë hequr tërstisht orën policore, përve Shqipërizë cila orën policore e ka nga ora 23. Hapja e vendit ka filluar tashmë edhe në Britaninë e madhe, shtetë kjo i cili në bazat i tore shënan bi një të infektuar me koronavirus. E protesta kundër këtyre masave në Kosovë kam paralajmruar nga oda e hotelerisë. Nuk për jashtohet mundësia që nesër të marim një vendim që kemi qenë një vendim drastik. Të protesta, në qëpë se organizohet, protesta ka me qenë shumë të laja. Se e kufizimi levizjes në këtë situatë nuk jebë rezultate, thonë edhe nga asociacioni i komunave të Kosovës. Ora policore edhe në të kaluarën është vrejtë që nuk ka dhënë dhe një rezultat ashtu si që është pritur, sepse nuk ka dhe një argument shkencor i cili vlerësan që ora policore parandalon për hapjën e COVID-19, sepse neve besojmë që COVID-19 është gjatë 24 orëve prezent. Qeveria e Kosovës më 21 janar ka miratuar masat e reja për luftimin e COVID-19.